Prinderit e familjeve të rrezikuara sociale që nesër do të mund t'i paraqesin fëmijët e tyre për të shfrytzuar pushimin veror falas nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, e cila tashmë 3 vjet me radhë organizon pushimin falas. Parashohin që këtë vit në këtë projekt të përfshihen 2000 fëmijë. Prej nesër, më 17 qershor 2014, të martë ndel shpallja publike për pushimet falas, ku të gjithë prindrit e interesuar të cilët shfrytëzojnë asistent sociale, ndihme përheshme sociale dhe shtese posaçme në Toholla, të aplikojnë në përdorimin e këtij shërbimi falas për pushim dhe rekreacion për fëmijët e tyre. Pushim falas do të përdorin edhe fëmijët pa prindër që janë nxënës të rregullt në klasën e 5, të 6, të 7 dhe të 8. Pushimi do të zgjasë 7 ditë dhe do të jenë të vendosur në qendrat pushimore të liçenit të Ohrit, duke filluar nga një korriku. Kërkesën duhet ta dorëzojë qendra për punë sociale edhe atë MSV-ni deri më 27 korrik. Me këtë projekt, i cili filloi nga viti 2012, deri më tani 6000 fëmijë kanë shfrytëzuar pushimin falas, edhe atë 4000 pushimin veror dhe 2000 të dimëror.